Përshëndetje të gjithëve, edhe mirë se keni ardhur në webinarin profesional për mësues të organizuar nga IRR International School Project. Unë jam Diana Shani dhe jam pjesë e grupit punës. Faleminderit të gjithëve në fakt që pavarësisht angazhimeve të shumta, pavarësisht lodhjes, situatës me Covid apo dhe situata të tjera, ju keni treguar një interes shumë të madh që në momentin që ne kemi publikuar këtë webinar. Faleminderit për pjesëmarrjen dhe shpresoj vërtet që t'ju pëlqejë dhe të jetë një ndihmë në profesionin tuaj. Disa prej jush në fakt janë miq të vjetër me ne, keni vite që na ndiqni në seminaret tona fizike dhe faleminderit që vazhdoni të na ndiqni online. Një pjesë për jush janë edhe të rinj, edhe webinari në fakt na jep mundësinë që të shkojmë edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, madje edhe përtej saj, si në Kosovë, në Maqedoni, edhe kjo na gëzon shumë zemrën. Për të gjithë ju që jeni për herë të parë, më lejoni që të tregoj pak më shumë për IRR International School Project. Qëllimi ynë, pra ose ndryshe njihemi dhe si ISP, është të krijojë një komunitet për mësuesit, ku çdo kush mund të gjejë diçka, inkurajim, motivim, bashkëbisedim, ndarje përvojash, trajnime cilësore, miqësi të reja, mjedis pranues dhe mundësi për të zhvilluar në fusha të ndryshme. Ne i përgjigjemi nevojës për zhvillimin e mësuesve sipas metodave bashkohore, duke theksuar njëkohësisht rëndësinë e edukimit dhe karakterit të nxënësve. ISP synon në fakt të sjellë një ndikim pozitiv dhe të gjithanshëm tek mësuesit, si në aspektin profesional, si në ato personal dhe shpirtëror me orientim të krishterë. Webinari sotëm është i fokusuar në aspektin profesional. Dhe tema e webinarit të sotëm, si që ju e keni marrë edhe në emailin tuaj, është të kthehemi tek pseja e mësimdhënies. Ne e dim që mendja jonë përqendrohet lehtësisht tek çfarë edhe sit, edhe i heqim syt nga pset, por duke harruar që kur pseja është e qartë, sija është e lehtë. Cila është pseja juaj? Për këtë do të reflektojmë sot. Do të reflektojmë për pse tona, që ankorojmë për kushtimin tonë për të krijuar dhe mirëmbajtur klasa me në qendër marrëdhëniet, si dhe të shqyrtojmë strategjinë shkurt SEL, gjatë do të ishte ndikimi i nxënjes sociale emocionale ose social emotional learning. Por para se të filloj me webinarin, kam disa lajmërime të rëndësishme për të bërë. Kozgjatja do të jetë afërsisht pra rreth 1 orë. Nëse doni ta ndiqni webinarin në gjuhën angleze, qëndroni këtu ku jeni, në këtë kanal që po më dëgjoni mua. Nëse doni ta ndiqni në gjuhën shqipe, atëherë nëse jemi me kompjuter, do të shkoni në fund të ekranit tuaj djathtas, aty ka një ikon me shenjën e globit. Do të klikosh tek shenja e globit dhe do të shikoni opsionin e gjuhës, zgjidh opsionin Albanian, pra nëse do ta dëgjosh në shqip. Aty do të dëgjoni zërin e shqip të përkthyesës son. Nëse jemi iPhone, ke tre pika në fund të ekranit edhe kliko aty dhe aty do të keni gjithashtu sërish opsionin e gjuhës, pra anglisht apo shqip dhe ju do të zgjidhni opsionin shqip nëse doni ta dëgjoni në gjuhën shqipe. Unë përfitoj nga rasti sot të falenderoj për kthyesen tonë të dashur, ajo quhet Riada Çela dhe është pedagoge në Universitetin Aleksandër Xhuvani në Elbasan. Riada, shumë faleminderit që ke ardhur dhe ke do të jesh zëri shqip i lektores tonë për sot. Falenderoj shumë. Ne duam në fakt që kjo kohë të jetë sa më e frytshme. Prandaj, nëse në fund, nëse na premton koha, forca jonë është gati për të na ofruar një kohë për të përgjigjur të gjitha pyetjeve tuaja, ndoshta jo të gjitha, por disa prej pyetjeve tuaja, nëse ka ngjetur diçka pa u shpjeguar gjatë leksionit. Prandaj ju lutem që të shkruani pyetjet tuaja që juve keni në chatin e ekranit gjatë kohës së seminarit. Në fund do të lexojmë pyetjet, ndoshta do të përzgjedhim disa prej tyre dhe forca jonë do të përgjigjet. Prandaj ju inkurajoj të mos largoheni dhe të qëndroni deri në fund për ta shijuar të gjithë webinarin sot. Për pjesëmarrjen tuaj në këtë webinar do të pajiseni me një certifikat digjitale, por është pa kredite, e cila do të vijë në emailin tuaj. Mirë, unë mendoj që i dhash ato lajmërime të rëndësishme, në fund kam dhe një lajmërim tjetër për flet komentin, por ato do t'a jap më vonë. Tani ka ardhur momenti që të njihemi me lektoren e webinarit të sotëm. Ajo quhet Patricia Lambert, dhe shkurt i thrasim Peci. Ajo vjen nga Amerika, nga shteti Kalifornisë, në pjesën jugore në fakt të saj. Ka mbaruar studimet bachelor për histori në Grace University. Më pas ka ndjekur studimet master në administrim edukimi në Dominguez Hills University dhe zotron një master në studime teologjike nga Phoenix Seminary. Ajo ka një karrierë profesionale rreth 30 vjeçare, ka dhënë mësim në ciklin fillor dhe atë 9 vjeçar për muzikë dhe shkenca sociale në shkollën Long Beach Unified School District.
ka punuar në zyrën e hartimit të kurrikulës si instruktore dhe zhvilluese profesionale. Gjithashtu për disa vite ka ushtruar rolin si drejtuese i këtij institucioni. Aktualisht ajo pjesë është pjesë e Lead Learners Associates ku trajnon pra coach administratorët e rinj që janë në vitin e parë dhe në vitin e dytë të tyre. Gjithashtu ajo është edhe në rolin e mikqyrses për studentët që studiojnë pranë Biola University. Peci është e martuar, ajo ka 4 fëmijë, por ajo do ta prezantoj më vonë edhe vet familjen e saj edhe më të gjerë. Peci ka qenë një herë në Shqipëri me ISP në qytetin e bukur të Elbasanit për një konferencë që ne ofrojmë si çështë ndërbërësit të ndërthyesit në vitin 2017, pra para 4 vitesh, dhe un kam pasur privilegjin që të isha në një grup me të dhe ta njihja nga afër. Jam mrekulluar në fakt me mprektësinë e saj, por njëkohësisht me thjeshtësinë e saj, miqësinë që na ofroi të gjithëve dhe për kujdesjen e saj për mësueset. Kaq shumë e ka në fakt për zemër Shqipërinë sa që kur e ftuam të ishte e folse e këtij webinari, edhe pse ishte angazhuar me shumë gjëra të tjera, ajo pa hezitim pranoi. Kështu që unë falenderoj shumë në emër të stafit të ISP-s që është këtu me ne dhe do të ndaj nga eksperjenca e saj. So, hello Peci. I hope you are here. I am. Okay, thank you very much for being with us and welcome to our community with teachers in Albania. I think we are ready to hear from you, so oh, it's your turn now. Greetings from Southern California. My name is Patsy Lambert, and it is a privilege for me to be here to get to share some of thoughts from my teacher's heart, my experience and my passion for relationships. Përvoja dhe pasioni që unë kam për marrëdhëniet që ndërtohen në klasë. Dua që të jemi të vetëdijshëm dhe ta pranojmë se sa shumë ndryshime kanë ndodhur të papritura. Të gjithë jemi zhytur thellë në teknologji për të mësuar online dhe jemi përpjekur të ndjekim njësër protokollesh në klasë, në universitet, dhe ky ka qenë goxha vit. Ndaj nga të gjithë është kërkuar një fleksibilitet i madh, rreziqe të mëdha dhe shumë këmbëngulje, edhe për mësuesit, për të gjithë mësuesit. Ndaj dëshiroj t'ju përgëzoj që jeni këtu, pavarësisht kohës që kaloni në Zoom, që vini përsëri të mësoni për punën me nxënësit tuaj. Jam kurioze të di, apo punoni tani nga klasa, apo punoni online, dhe tani ne kemi një fjalë që quhemi Zoomi dhe Roomi, pra që punojmë nëpërmjet Zoomit edhe nga klasa në formë fizike. Do të doja që sot të flasim për të gjitha llojet e shkollave ku ju punoni. Ndaj nëse dëshironi, ju ftoj ta shkruani në chat shkollën ku ju punoni. Pra nëse është shkollë fillore, apo edhe nëse jeni duke bërë mësimin online, apo në klasë. Well, I suppose you have been wondering what this big why is. Well, ma merë mendja se keni filluar të pyesni, çfarë është kjo pse kaq e madhe? Cila është pseja juaj dhe cila është pseja ime? Para se të flas në lidhje me temën, jam kurioze të di se si ju po kaloni. Do doja të t'ju tregoja këtë pemë për të ditur se ku ndodheni në lidhje me këtë pemë. Ndaj nëse jeni në iPhone, ju lutem zmadhojeni. Nëse jeni në krye të pemës, do të thotë që është numri 1. Nëse jeni poshtë, kokë poshtë në pemë, është numri maksimal 21. Dhe unë personalisht gjatë gjithë vitit kam gjetur veten në majtë të pemës, majtas, djathtas ose poshtë. Lutem shkruani në chat numrin që përshkruan situatën ose ndjesinë që keni ju tani në lidhje me mësimdhënien. Personalisht unë ndjehem se jam numri 6, ndjehem shumë e mbështetur nga njerëzit që kam në jetën time personale dhe profesionale. Ndjehem mirë, por dita ditës numri im ndryshon. Ju lutem shënojeni numri në chat që të shohim se ku ndjeheni ju tani. But I prefer të sillni me vete në këtë webinar. Jam e sigur që po të kishim kohë të ndaheshim në përdhoma, marrëdhëniet që do ndaheshin, bisedat që do të ndaheshin, ju do të merrni inkurajim nga njëri tjetrin.
gjithashtu të merrnit edhe pjesë në këtë bashkëbisedim të sotëm, sepse në lidhje me këtë kemi të bëjmë edhe me temën e sotme, strategji të të nxënit socio-emocional, pasi ato janë shumë të rëndësishme, ato ndihmojnë të ndryshojnë mësuesit, edhe nxënësit, edhe vetë mësimdhënien. Gjithashtu kemi dhe këtë shkallë në përmjet deleve dhe numrit të që përshkruan se cilën prej tyre, pyeta dikë në punën time se si ndjehej, ajo vuri numrin 4, dhe ajo nëse mundem të ndaj se si unë ndje ajo, tani kam ndryshuar numri 6. Dhe ajo ndau këtë shënim që po e ndaj me ju. Ndjehem më angth, kam më shumë vetbesim, kam pasur mundësi të flas, të ndaj mendime, të ndërtoj pyetje në një ambient të sigurt, qoftë edhe nëpërmjet Zoomit, gjë që më ka ndihmuar të rritem në vetbesim. Dhe kjo teknik na ka ndihmuar të kuptojmë strategjinë e të nxënit socioemocional, pasi kjo na ndihmon të shkojmë në marrëdhënie të fuqishme dhe në marrëdhënie me kompetencë të rritur. Këtë gjë dëshiroj të ndodh sonte edhe me ju. Qoftë edhe në një klasë që ju bëni, në klasë fizike apo virtuale. Ndaj le të flasim pak në lidhje me një marrëdhënie të veçantë. Në vitin 2017, kjo që shoqja që paraqitet në vitin në foton majtas, në vitin 2017, Nancy më ftoi të bashkohesha me këtë grup të International School Project për kurrikulumin e ndërbërësit të ndërthyesish. Dhe kalova 2 ditë me këta mësues të mrekullueshëm në Elbasan. Kishim bashkëbisedime të fuqishme në lidhje me besimin. Kjo fotoja këtu shfaq ditën e dytë, ishte vështirë të ndaheshim, por mendoj se kemi ndërtuar marrëdhënia afatgjata që do na zgjasin gjithë jetën. Dhe do t'i mbaj të shtrenjta këto kujtime. Ky është bashorti im prej mbi 50 vitesh, kemi 4 fëmijë. Po e ndaj këtë, sepse në këtë foto janë 6 arsimtarë. Si pas bisedës që po bëjmë, çdo gjë këtë vit ka qenë rreth stresit, sfidave dhe të nxënit. Të gjithë ne si mësues kemi përjetuar sfida këtë vit, dhe përvoja tona kanë qenë të vështira. Në fakt, prej Covidit edhe marrëdhëniet me nipërit dhe mbesat janë bërë nëpërmjet Zoomit. Dhe nëpërmjet Zoomit kam dëgjuar se si kanë ndikuar Covidin në të nxënit e tyre. Kam dëgjuar edhe nga student në universitet, edhe ata kam pasur një vit të vështirë. Pavarësisht se ata një gjë të mirë që kam fituar janë aftësitë e mira në kompjuter, por më nevojitet të them që ky ka qenë një vit që na ka shteruar emocionalisht edhe fizikisht, si për fëmijët, edhe për të rriturit, edhe për studentët. Pavarësisht se kam pasur mundësi të kenë kompjuter dhe burimet e nevojshme teknologjike që ju janë dashur. Kjo foto është një klasë tipike se si duket në shkollë të mesme. Djathtas është një drejtore shkolle të cilën unë e udhëheq brenda punës që bëj. Pastaj u mbyllën shkollat dhe unë u bëra thjesht një P, pra nga një njeri që përqafoja njerëz, emri im shfaqet thjesht me inicialin tim ndërkohë që vëzhgoja shkollën online. Pavarësisht kësaj, mosimdhënien edhe vëzhgimin e kam bërë nëpërmjet Zoomit. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe kam punuar me 20 persona, të cilët si kam takuar ende. Ndaj po e ndaj këtë përvoj me ju, sepse jam e sigurt se puna ime gjatë gjithë kësaj kohe, pavarësisht vështirësive, ka qenë efektive dhe frytëdhënëse pikërisht për shkak të marrëdhënies kuptim plot që unë kam pasur me ta. Gjithkohën kam pasur inkurajim, bashkëbisedim, komente pozitive dhe mbështetje në drejtimin e punës së tyre. Tani le të flasim në lidhje me pyetjen pse. Do duhet të pyes Simon Sinek, i cili është një folës frymëzues, i cili e ka bërë të famshëm konceptin e pyetjes pse. Ndaj dëgjoni atë, ai do na shpjegoj pse është e rëndësishme të ndërtojmë pyetjen pse.
Ai thot, filoni me pyetjen pse. Shumë njerëz nuk e kuptojnë se unë pothuajse gjithë jetën time kam urryer të lexoj. Derisa u bëra 18 vjeç nuk mendoj se kam lexuar në libër nga fillimi deri në fund, vetëm kur isha I detyruar ta bëja. Në fakt që kur isha në klasë të parë, mësuesja më sikur më çokiste mbi kokë, lexoj gjithë kohën. Pastaj në fund kur bëra 18 vjeç, fillova të shija njerëz që bënin biseda online, të cilët I frymëzonin njerëzit se si të lexonin. Dhe tani prej këtyre njerëzve unë nuk e mendoj dot jetën time pa lexuar. Ama më lindi pyetja, cili ishte dallimi mes mësuesve në shkollë, të cilët donin të më thoshin lexo dhe nuk ja dolën, dhe thjesht një njeriu frymëzues që thoshte lexo dhe unë tani e dëgjoj atë, u binda prej ti. Shpjegimin do ta bëj me këta tre rrath. Mësueset fillonin me rrethin çfarë. Mësuesit thoshin duhet ta lexosh të libër, është libër klasik I rëndësishëm, duhet ta lexosh. Pastaj ata na thoshin ja se si duhet ta lexosh, por ata nuk ndërtonin kur pyetjen pse. Pra unë nuk pyesja dot pse duhet lexuar, se po të pyesja do bërtisni mësuesen, si mund ma drejtosh këtë pyetje? Çfarë do të thuash pse duhet lexuar libri? Është libër klasik, është pjesë e rëndësishme e kurrikulës. Ndaj unë nuk e ndërtoja dot pyetjen pse. Dhe shumë njerëz, madje edhe organizata, nuk e din pse bëjnë atë që bëjnë. Ndaj si ndryshojnë këta folësit në frëmzues mentor nga mësuesit e mi. Ata janë të sukseshëm në buzneset që bëjnë. Dhe ata na bën një pyetje të tipit, a do që vajza që ti pëlqen të pëlqejë edhe ajo ty, të ketë interes ndaj teje, a dëshiron të kesh një marrëdhënie të sukseshme, a dëshiron që kur ti të dërgosh një email të marrësh një përgjigje? Dhe unë thash, po, si jo, do ta dish se si realizohet kjo. Lexo këta libra, këta ta japin përgjigjen. Ndaj, kjo është mënyra se si ata më bën të dua të lexoj librin. Dhe tani unë I lexova këta dy libra që ata më sugjeruan dhe nuk mbeta këtu. Tani unë lexoj pa fund. Dhe gabimi që bëhet është ky, që ata fillojnë nga pyetja çfarë? Çfarë duhet të lexosh? Dhe jo pse. Ndaj, ajo që ne kemi bërë është që kemi anashkaluar nga çfarë tek pse. Ndaj ky është rrethi I lartë. Nga çfarë duhet të bërë, pse duhet ta bëjmë? Dhe unë këtë gjë bëra me studentët të cilët do bëhen mësues në të ardhmen. U thash atyre, mua më pëlqen shumë të jap mësim. Më pëlqen shumë të rritem, dua dhe të tjerët që të duan të rriten, të mësojnë, të mësojnë dhe të rriten profesionalisht. Ndaj dua që mësuesit e ardhshëm të lënë një ndikim në jetët e nxënësve të tyre, sepse dua që ata të ndërtojnë të ardhmen duke frymëzuar nxënësit që ata të zbulojnë se kush janë. Ndaj edhe unë vetë këtë kuptova në jetën time, u ktheva në jetën time dhe thash cila është pyetja pse? Dhe unë pyeta veten time, pse e dua punën dhe pse edhe pse kam dalë në pension, vazhdoj të jem kaq aktive. Dhe kuptova se gjithë kohën pseja ishte përpara meje. Këto janë disa foto të kompjuterit tim, se si duket kur unë punoj një ditë në Zoom. Nëse e lexoni njëra pyet, a kam bërë një ndryshim sot? A kam pasur një moment argëtues sot? Dhe nëse unë dua që të ndikoj në jetët e të tjerëve, duhet që këto të kem pyetjen përgjigjen po. Dhe kjo është gjëja që mua më bën të dua të marrë vazhdimisht kontakt me njerëz, të ndërtoj marrëdhënie me ta, sepse më duket sikur bëj një ndikim. Cila është pseja juaj? Uroj që dhe ju ta gjeni cila është pseja juaj dhe ta kuptoni, çfarë ju bën të vazhdoni të përpiqeni të punoni deri në fund të këtij viti kaq të vështirë. Këtu janë disa shenja që janë vendosur në një gardh afër shtëpisë time, ku tregon që mësuesit bëjnë çdo ditë një ndryshim. Ne duhet të mbështesim studentët tanë, sepse ne kështu ndjehemi në lidhje me mësuesit. Madje edhe vetë studimet e John Hattit thonë që mësuesit bëjnë dallimin më të madh. Ndikimin më të madh në përvojën e të nxënit e bëjnë mësuesit. Dhe si duket dhe nga grafiku këtu, është ndryshimi më I madh që mësuesit bëjnë. Më pas dua t'ju prezantoj
një poete të famshme amerikane, Maya Angelou, e cila thot, njerëzit do të harrojnë se çfarë u keni thënë, por nuk do të harrojnë kur, nuk do të harrojnë kur se si i keni bërë ata të ndjehen. Para shumë vjetesh, gjithashtu kam përdorë dhe një analogji për të ndihmuar mësuesit të cilët po i mësoja. Dhe i kam shpjeguar me këtë imazhin një stoli me tre këmbëza. Për të gjithë dhe nxënësit dhe studentët, të gjithë ne duhet të jemi edhe kompetent, duhet të jemi edhe këmbëngulës, duhet të jemi edhe menaxhues të mirë. Dhe vetëm kur koha na e lejon, ne mund të mendojmë se si ndjehen nxënësit. Por për shkak të COVID-it, për shkak të COVID-it, na ka ndryshuar rëndësinë e gjërave. Përveç kompetencës, duhet të kuptojmë edhe rëndësinë e të nxënësit socio-emocional, sepse këto janë aftësi jetësore. Dhe të gjithë ta studentët, të cilët kanë ndjerë nevojën e të nxënësit socio-emocional dhe janë kuptuar, janë ndjerë të kuptuar, kanë përmirësuar sjelljen e tyre në klasë. Dhe në fakt le të saktësojmë çfarë është të nxënësit socio-emocional. Ai na ndihmon të identifikojmë disa pika kryesore. Po ta vini re, ato të ndihmojnë të kuptosh vetë dijen e nxënësve dhe nxënësit të kuptojnë nëse janë të vetëdijshëm për veprimet që ata bëjnë. Pastaj vjen edhe vetë menaxhimi. Kështu ata kontrollojnë emocionet e tyre, jo ata të kontrollohen nga emocionet. Dhe vetëdija sociale i ndihmon ata edhe të kuptojnë se si të tjerët ndjehen. Në këtë mënyrë ata bëhen më empatik, më të këndshëm, më bujar, më përfshirës ndaj të tjerëve, gjë që sjell në ndërtimin e marrëdhënieve e aftësive në lidhje me marrëdhëniet. Dhe çdo ditë nxënësit mësojnë të bashkëpunojnë me të tjerët edhe nëse kanë konflikte. Kështu ata marrin edhe aftësinë e marrjes së vendimeve cilësore dhe të përgjegjshme. Ajo që vini re si rreth blu është një diagram e cila fillon nga klasa dhe zgjerohet drejt në familje. Do doja të fokusohesha sonte vetëm tek klasa. Ju inkurajoj të lexoni këta dy artikuj. Ju kam dhënë linkun në këtë PowerPoint, i cili do t'ju jepet më vonë, në të ardhmen do t'ju jepet, ku do të lexoni në lidhje me këtë artikull. A është nxënësit socioemocional luks? Artikulli i parë dhe i dyti, se si të nxënësit socioemocional i transformon klasat. Ndaj kjo do ju jap një perspektivë apo një të kuptuar. Ose mund të lexoni edhe këtë librin, të gjithë të nxënësit, dhe është edhe social edhe emocional. Është një burim shumë i mirë. Pasi këto ju ndihmojnë të ndërtoni një kurrikul ose materiale të cilat ju vinë në ndihmë për të ndërtuar strategji mësimdhënieje për fëmijët, të cilëve ju jepni mësim. Ndoshta edhe jeni tashmë duke i përdorur këto strategji. Pse? Kam theksuar disa prej këtyre pyetjeve, suksesi akademik, çështje të sjelljes, marrëdhëniet më të mira me mësuesin dhe nxënësit. Le të vazhdojmë dhe të ndërtojmë rrethin ton të artë. Cila është pseja jonë? Do të jetë të përmbushen nevojat që nxënësit kanë për të bërë pjesë, për të përfshirë, për kompetencë dhe për të dhënë atyre një vlerë. Ne do të fokusohemi të ndërtimi një klime të ngrohtë në klasë, do të angazhojmë nxënësit që të ndjehen me vlerë, do të japim atyre komente mbrapsht, feedback, duke ndihmuar ata. Qëllimi i sotëm është të prekim disa strategji të cilat janë të leta për të praktikuar. Ju mund të ktheheni në klasë nesër duke përdorur disa prej këtyre strategjive, duke lënë një ndikim në klasën dhe nxënësit tuaj.
Në fakt duam që fëmijët të duken kështu. Ky është rezultati i një nxënësi që përfshihet çdo ditë nga mësuesja nëpërmjet të nxënit socioemocional. Mbesa ime nuk ka qenë asnjë ditë në shkollë këtë vit, por ajo çdo ditë zgjohet e inkurajuar sepse do të takoj mësuesen e cila ndërton klasën fal të nxënit socioemocional dhe i bën të gjithë të ndjehen mirë. Kështu fillon që te dera. Dua t'ju jap një shembull të një mësuesi i cili apo mësueseje e cila i takon që në fillim kur vinë në derë nxënësit e saj. Ndoshta e keni parë këtë video. Është një mësues shkolle me emrin David Jamison, i cili i mirëpret të gjithë nxënësit e tij, 75 nxënës, duke bërë një përshëndetje me dorë unike për gjithë secilin prej tyre. Ata e pëlqejnë shumë sepse ndjehen të veçantë dhe kjo i nxit që të mësojnë të gjithë. Dhe ata me zor po presin që të rihapen përsëri shkollat. Të gjithë kanë të veçantë përshëndetjen, nga ana tjetër edhe kur takohen në klasë, prapë nuk kanë kontakt fizik, por bëjnë edhe një lloj nxemjeje fizike. Dhe ai i bën shumë të entuziazmuar të shkojnë në shkollë. Dhe tani kanë kapërcyer nga faza e shkëmbimit të dorës në një kërcim të përbashkët. Mund të duket e tepruar kjo që pam, për mua ndoshta edhe për ju, por jam e sigurt se secili prej jush ka stilin përkatës për të përshëndetur nxënësit, për të bërë ata të ndjehen të mirëpritur, për të renditur gjërat dhe materialet në klasë, që t'i keni të gjitha gjërat gati para se të filloj mësimi. Edhe në qofse jeni online, t'i keni linkun, videon, volumin, anën teknologjike gati. Diçka tjetër që kam parë nxënësit që të mirëpresin këtë vit në për klasat virtuale është duke përdorur muzikën. To stop because it's very fun. Well, here's another one. I'm going to skip it for a sense of time, but you can look at it later. Është vështirë ta ndalojm, po na duhet ta ndaloj muzikën për arsye kohe. Këto janë disa lista këngësh që mësuesit në Amerikë i përdorin, ju mund të përdorni listën tuaj. Ose mund të merrni dhe sugjerime nga vetë nxënësit. E mira është të përdorni një këngë gjatë gjithë javës dhe të përdorni edhe tekstin e asaj këngë si një temë brenda një jave në atë klasë. Mund të bëj mirë hyrjen në një bashkëbisedim në klasë nëpërmjet tekstit të këngëve. Nga ana tjetër, fëmijët vinë në klasë me shumë energji dhe ne nuk na duhet që ta ngrem nivelin e energjisë në klasë se menaxhojmë dot, por ata mund vinë me një ndjesi negative në klasë dhe ne mund t'ua përmirësojmë atyre këtë ndjesi nëpërmjet muzikës. Pra këtu në këtë listë ndodhen një listë prej këngëve që ne i përdorem. Ju besë siguri mund të përdorni links të tjera për të zbukuruar ditën e fëmijëve. Sepse kjo natyrë muzike është e bukur gjatë punës së pavarur ose kur fëmijët marrin pak pushim nga aktivitetet, sepse në këtë mënyrë muzika i ndihmon ata të përqendrohen. And appropriate for our maybe fourth grade through ndoshta është një diçka tjetër që mund të mos jetë e përshtatshme për të gjitha grup moshat, po është një natyrë muzike që mund të jetë jazz për shembull dhe jo të gjithë e pëlqejnë atë. Ndaj mund të përdorni një natyrë të caktuar muzike që atyre u pëlqen gjatë kohës së pavarur. E rëndësishme është që ata të kenë muzikë që i bën të ndjehen mirë, pra ta bëj të këndshëm procesin mësimor. Tu është diçka tjetër që mund ta përdorni në të ardhmen, një mënyrë tjetër
për të bërë të nxënin socioemocional të rëndësishëm, që quhet metri i humorit. Pra si është humori i tyre për atë ditë? Në ç'nivel ndjehet energjia e tyre apo sa të këndshëm ndjehen, sa mirë ndjehen në klasë? Ndaj e mira është që të përzgjedhin emocionin. Ata vinë me emocione dhe ndjesi të ndryshme në klasë. Dhe në mënyrë që tu bëjmë të ditur që ne duam ta dim se si ata ndjehen, për të përmbushur nevojat që ata kanë, mendoj që është e nevojshme që atyre tu lejojmë të përzgjedhin atë ditë se si ndjehen. Dhe kanë një shpjegim se cila ngjyrë, njëra ka shpjegimin që ndjehet me energji të ulët, tjetri pak i mërzitur, tjetri fare i mërzitur ose edhe më shumë se sa pak i mërzitur. Dhe mund të ndajmë këtë gjë në ekran, ose mund të vëjmë si një form tabele, ku se cili prej tyre mund të përzgjedhi se si ndjehet, dhe të marri një prej tyre tabelave që i kanë të gjitha si opsione, të zgjedhin tabelën e ndjesisë që kanë, dhe të vënë atë në një kënd të caktuar në klasë. Në mënyrë të tillë që ata të kuptojnë që është e rëndësishme që ta shpallin apo ta bëjnë të ditur ndjesinë që ata kanë. Mënyra mund të jetë ndryshme, mund të jetë nëpërmjet ngjyrave ose mund të jetë kjo tjetra që është online, që mund të japi edhe foto dhe ju mund të përdorni edhe fjalët tuaja. Në këtë mënyrë, nëse janë të vegjël, fëmijët mund të mësojnë edhe fjalor më tepër, për shembull se si ndjehen, mund të përdorni edhe filma të njohur, për shembull kartona ose Harry Potter ose personazhe që ata i pëlqejnë. Është një burim i mirë, ju sugjeroj ta kërkoni, është edhe online. Aty mund të jetë në format të ndryshme, por rëndësishme është që të kuptoni që të gjeni metrin e matjes së humorit, pra si ndjehen fëmijët. Pra, është rëndësishme që fëmijët të angazhohen në klasë, që kur i presim tek dera, si ndjehen fëmijët është shumë e rëndësishme, që kur i presim dhe derisa i përcjellim në drek. Sepse në këtë mënyrë fjalët kyçe janë komunikimi, sepse komunikimi sjell një lidhje dhe kur ata ndjejnë një lidhje të veçantë me ju, duket sikur ju doni t'ja dini, shqetësoheni për ta dhe nëse ata duan t'ju thonë se si ndjehen, ata mund ta bëjnë këtë gjë lirshëm me ju. Në këtë mënyrë edhe ne mund t'i njohim ata, mund të edhe të ndërtojmë një vetë dije në lidhje me mënyrën se si ata ndjehen, por është shumë e rëndësishme të ndërtoni besim. Kur bëni një pyetje, jini ju të parët që e jepni përgjigjen, shprehni se si ju reagoni kur ndjeheni të lodhur, të dëshpëruar, ose edhe kur ju ndërpresim, pra jini të sinqert edhe ndaj një shpërqendrimi apo një ndrydhjeje që ju vjen në klasë. Pra përpiquni ta modeloni ju atë sjellje që doni të ndërtoni tek ata. Pra nuk është vetëm angazhimi, por e rëndësishmja është që ata të kenë këtë lidhje me ju dhe ju të pyesni se si ndjehen. Këtu do ju ndaj disa prej programeve që unë kam parë se ne në shkollat tona në Amerikë përdoret për të bërë mësimdhënien ndërvepruese. Nuk diskutohet që kjo është një mësimdhënie me në qendër nxënësin. Ndaj të nxënit socioemocional jep shumë pushtet fëmijëve në klasë. Nëse ju përdorni këto programe të ngjashme me këto dhe doni që t'i ndani me të tjerët, mund t'i shkruani ato në chat. Ajo që është shumë e rëndësishme është që ne duhet i përfshim të gjithë nxënësit, pa lënë asnjë të përjashtuar. Online është një program që quhet Rrota me emrat, e cila mund të përdoret në mënyra të ndryshme. E para është duke vendosur emrat e nxënësve, e rrotullon dhe atje ku bie shigjeta ai nxënësi ka radhën për të folur. Mund vendosni thjesht emra aty, por ju sugjeroj që t'i mbani shënim përgjigjet. Sot për shembull, ne bëjmë sim online dhe kur fëmijët i kanë kamerat e mbyllura, ju se mbani mend ndoshta se kush ka folur, kush jo, por duhet t'i mbani shënim kush ka folur, që të pyesni sidomos ata që ende nuk kanë folur. Një sugjerim tjetër është që të sugjeroni nëse janë online për shembull të ndërtojnë një emër të dëshiruar për ta. Për shembull, un e kam emrin Pet, e bëj për shembull Peti e bukur apo Peti e përqendruar, pra një mbiemër që identifikon ata.
ose mund vendosni një imazh që tregon motin për të treguar si ata ndjehen. Një formë angazhuese në klas është shumë e rëndësishme, është që të mendojmë që zakonisht ne duam të angazhojmë klasat fillore. Por ama sot ne kemi kuptuar që na duhet të bëjmë edhe disa biseda edhe me nxënësit e klasave të teta apo më të larta. Qofti bëjmë ato në bazë çdo dite, pra ditore, apo edhe më shpesh. E rëndësishme është që të ndërtojmë komunitet, të japim atyre një ndjesi që ata përkasin, që janë pjesë e një komuniteti dhe që janë të përfshirë. Në mënyrë që ta bëjmë këtë, duhet të vendosim disa rregulla. Si flasim ne me njëri tjetrin, si e dëgjojmë, si përgjigjemi, dhe sidomos kundërtojmë pyetje të hapura, ku kërkoj më shumë informacion. Jo po jo, por pse mendon kështu? Çfarë të bën të mendosh kështu? Më trego diçka më tepër. I mund të bëni takime në grupe të vogla, si tjetër rehatshme për klasën tuaj. Dy burime në këtë slide janë shumë të mira që ju mund t'i përdorni si materiale tematike që të mund t'i përdorni gjatë gjithë vitit, ku ju të mund të inkurajoni bujarin, empatin dhe të qënurit i sjellshëm me të tjerët. Diçka tjetër është me rëndësi që ata të reflektojnë. As të rriturit ndonjëherë nuk e bëjnë sa duhet momentin e reflektimit, por na duhet t'u mësojmë fëmijëve që reflektimi është i dobishëm. Ata mund të inkurajohen të bëjnë një vizatim, një poezi, ose të shkruajnë në ditar. Për shembull, fëmijët e klasës së 8, për shembull, mund të marrim një blok shënimesh që mund t'a quajnë edhe libri ose ditari, ku ata mund të shkruajnë çdo herë. Dhe një rast konkret që unë po përmend është që në fillim të vitit ata e fillojnë si detyrë, por kur mbarojnë klasën e 8 dhe kanë shkruar çdo javë në atë ditar se çfarë ka ndodhur, ata marrin si dhuratë nga klasa e 8 një ditar me ndodhitë e javë pas jave në jetën e tyre, të cilën mund ta përdorin edhe më vonë. Diçka tjetër, kur arrim në ditën, në pjesën e fundit të ditës, mund të marrim biletat dalëse, të cilat janë një mënyrë e shkurtër për të kuptuar se çfarë kanë mësuar dhe nëse kanë ndonjë pyetje rreth asaj që kanë mësuar. Për shembull, mësuesja këtu ka ndërtuar dy pyetje. Çfarë mësuat sot? Por u ka bërë jo këtë pyetje të drejtë për drejtë, u ka bërë një pyetje argëtuese. Dhe unë kam parë edhe kamerat që janë hapur, kam parë edhe që nxënësit kanë marrë pjesë më shumë, kur këto exit tickets apo biletat dalëse ndërtojnë me pyetje të tilla, ndaj ata ndërtojnë marrëdhënie me njëri tjetrin, edhe bëhen të gatshëm të flasin më shumë për tyre, për veten e tyre. Të mos harrojmë që duhet ndërtuar mirë kuptim, duhet ndërtuar kompetencë, por duhet edhe pak të kuptuar nëse njerëzit bëjnë gabimet. Ne të gjithë bëjmë gabime. Ndonjëherë gabimet duhen korrigjuar, ndonjëherë mund të lëmë edhe pa e folur, por e bëjmë me shkrim që të mos thyejmë zemrën e nxënësit. Dhe ndonjëherë unë dua të theksoj sa të rëndësishme janë gabimet. Fal gabimeve ata rriten. Pra gabimet janë mundësi për të mësuar. Ndaj kur u japim komente mbrapsht atyre nxënësve që kanë bërë një gabim, është një moment shumë i rëndësishëm për të kuptuar që ata kanë mësuar dhe që të mos u ulim vetë vlerësimin. Ndaj vlerësimi në formën e një komenti ndaj gabimit duhet bërë me shumë kujdes, që të mos u ulim vetë besimin nxënësve, por të nxisim drejt përpjekjeve të tepërta për t'i inkurajuar që edhe të bëjnë më shumë gabime, sepse kështu mësojnë. Tu do të sjell disa shembuj se si mund të përdorni fjalët për t'i komentuar. Shumë mirë, çfarë mund të shtosh? Pra të mos thuash shumë keq ose e ke shkruar gabim. Ndaj hap pas hapi e rëndësishme është që ti marrim nxënësit nga një pikë dhe ti shoqërojmë ata në një pikë tjetër. Në mënyrë të tillë që ata të jenë në mënyrë të qëllimt duke mësuar dhe ju jeni shoqërues të tyre.
kjo gjë mund të ndodhë në grup të madh, në grupe të vogla, ose mund të vini dhe ata në grupe të vogla të flasin me njëri tjetrin, qofte dhe të japin njëri tjetrit komente. Në këtë mënyrë ata ndërtojnë marrëdhënie dhe marrëdhëniet ndërtojnë kompetenca. Kemi parë se si plotësimi i nevojave që nxënësit kanë, u jep atyre ndjesinë që përkasin, u jep atyre kompetencë, u jep strategji të nxënësit socioemocional, i ndihmojnë të ndërtojnë marrëdhënie në klasë, ndaj le të festojmë këtë marrëdhënie të ndërtuar. Sa e rëndësishme është, le të shohim një shembull konkret në një shkollë të mesme. Se çfarë bën ata? Unë po bëj një projekt. Dëshiroj t'ju them që ju më keni inkurajuar. Jam djerë shumë mirë në klasë me ty çdo ditë. Në këtë mënyrë, mësuesit janë djerë të sfiduar për t'u treguar vetë nxënësve të tyre se ata janë të rëndësishëm. Janë të frymëzuar dhe frymëzues. Oak Park Project, and you're one of the students I selected, and I wanted to let you know that you inspire me to make the video. Mendoj se jam rekullueshme, kështu vazhdo. Pra për të thënë nxënësve, se ata janë të rëndësishëm, janë frymëzues, janë të vlerësuar, dhe janë arsyeja pse ne shkojmë në punë çdo ditë. Jam frymëzuar të vij çdo ditë në punë, sepse ju më frymëzoni dhe ju më bëni çdo ditë të mendoj që kam një punë shumë të rëndësishme. Ti më frymëzon që unë të vij në punë çdo ditë, sepse jam mrekullueshme. Ti më frymëzon të vij në punë çdo ditë. Ti je ai nxënës i cili më bën të mendoj që puna ime është e rëndësishme. Ti je ajo nxënëse në shkollën tonë që më frymëzon mua të vij në punë çdo ditë. Ajo nxënëse që më ka bërë këtë ndjesi je ti. Të vlerësoj shumë si nxënës. Ti je arsyeja pse unë vij në punë çdo ditë. Unë e vlerësoj shumë punën që ti ke bërë duke lexuar libra në anglisht. Ti je një nga ata njerëz. Më kanë thënë që të gjej një nxënës që më bën të këndshme punën time, dhe ai nxënës je ti. Ti je nxënësja që më bën të zgjohem në mëngjes, të ngrihem nga krevati dhe të vi në punë me dëshirë se më presin nxënës si ty në shkollë. Ti je gjithmonë i këndshëm, është kënaqësi të të kem në klasë. Dua të them se e vlerësoj shumë qëndrimin pozitiv që ti mban në klasë. Dua të them se të vlerësoj shumë. Mendoj se je seriozisht shumë nxënëse e mirë. Më kanë kërkuar të gjej një nxënëse pse më frymëzon, që më frymëzon të vi në shkollë çdo ditë. Dua ta di që ti je një nga ato. Kam një sfidë dhe të zgjedh ty si një nga arsyet pse unë vi në shkollë çdo ditë. Unë vi në këtë shkollë dhe punoj shumë çdo ditë. Ju të dy jeni dy nga njerëzit që bëjnë të rëndësishme punën time dhe më bëjnë të ndjehem se puna ime ka vlerë. Ju jeni arsyeja pse unë vi në punë me dëshirë. Unë vi çdo ditë në punë që të shoh nxënës si ty që punojnë. Harrova t'ju thosha në fillim që të merrni të fazoleta se do ju duhen. Ndaj, janë këta njerëz, pra nxënësit tanë, të cilët na inkurajojnë të punojmë fort çdo ditë. Dëshiroj t'ju inkurajoj të merrni një moment, merrni një copë letre dhe të shkruani psen tuaj dhe vendoseni në një vend ku do ta shihni çdo ditë, ose nxirrni një nxënës që ju bën të shkoni me qejf në punë çdo ditë dhe thuajani atij ose asaj këtë gjë. Ose zgjithni një nga këto strategjitë të nxënësit, të nxënit socioemocional për të mbështetur nxënësit tuaj në këto javët e fundit të këtij viti akademik.
ose mund përdorni një nga ato strategjit, qoftë përdorni metrin e humorit ose muzikën, duke bërë të njëjtat gjëra që ju bëni çdo ditë, por në mënyrë të qëllim që të ndërtoni të nxënësit socioemocional në klasat tuaj. Ju falenderoj shumë që më lejuat të ndaj pasionin tim për të nxënësit socioemocional me ju. Shumë faleminderit, Peci. Pyetje nga mësuesit, ndoshta të shohim në chatin ton, dhe të shikojmë nëse mund të përgjigjemi. Nuk po shikoj. Okej, nëse keni pyetje, po lëmë dhe pak, kemi një pyetje. Dhe kolegu imi punës do të më ndihmoj tani, Pëllumbi, nëse mund ta lexosh pak pyetjen. Një pyetje është, pse çdo ditë më shumë po bie interesi për shkollën? So Peti, here is a question for you. Why every day more the interest for school is lower? Well, that is a great question. And I just shumë e mirë. I think it's a bigger question than just us teachers. It's really the cultures that our students are experiencing, and it puts a lot of responsibility and I believe challenge to us as teachers. Tanje, e cila na vendos neve përball një sfide. Nxënësit duhet ta dinë që ne kujdesemi dhe interesohemi për ta, dhe ne duam që ata të dalin me sukses. Ne japim mësim çdo ditë, dhe nëse ne këtë gjë e bëjmë në mënyrën e dur, ne u japim gëzim atyre dhe e bëjmë që ata të duan të jenë me ne. Dhe ju lutem të mos thoni që të mos jetë thjesht për fëmijët e vegjël, po për çdo fëmijë që vjen në shkollë. Shkolla duhet të jetë një oazë i sigurt për të gjithë fëmijët. Fal punës që mësuesit bëjnë. So, Zerina says, I don't have any question, but I want to say thank you for this wonderful webinar and made me think that these strategies are not helpful just when we are at work, but in everyday life as well. Thank you very much. If I might comment to that, it's very true. These are life. Se mundem të komentoj. Këto janë aftësi jetësore, të cilat ndërtojnë kulturën tonë. Ne mund të jemi ata influencerat në shkolla dhe në nxënësit tanë, ne mund të japim ato vlera që ne duam të përcillen tek ta. Here is another question. I wanted to ask, is from Diana Myrto. I wanted to ask, because we every day in our online classes, we see students that don't even, they show, but they don't interact in the Zoom. What, how can we engage them better in the online lessons? Well, that's another great question and a great. Kjo është një pyetje e mrekullueshme, por edhe një sfidë shumë e madhe që edhe mësuesit tanë në Amerikë po vuajnë me këtë sfidë. Mendoj që marrëdhëniet me nxënësit ndërtojnë një nivel bashkëpunimi dhe sa më shumë marrëdhënie pozitive të ndërtohen, aq më shumë ata angazhohen. Megjithatë kërkohen dhe disa programe të cilat atje përdoren. Atje kemi Nearpod, nuk e di nëse e keni këtë, ose programi Jamboard, është edhe një program tjetër, GoGuardian, të cilat u lejojnë mësuesve të ndërveprojnë në kohë reale me nxënësit. Gjithashtu ju nevojite të përdorni veglën ose hapsirën e chatit, ku ju të mund të bisedoni individualisht me nxënësit, sa më shumë të mundeni, ose bëni telefona një më një, mund të bëni edhe biseda që ata të ndërtojnë njëri me tjetri në Zoom, pra krijoni marrëdhënie me njëri tjetrin. Gjithashtu këto quhen edhe pyetje që mundet duan që të mos japin përgjigje për shembull dhe thonë që
Përgjigjen time do ta japi Anila dhe I thrasin emrin një personi tjetër që të mund ta kapërcejnë fjalën, por përgjigja nuk mbetet pa pyetje. Kështu që tregon që ju dëshironi të keni një qëllim në klasë dhe mund ta vendosni bashkë me ta qëllimin dhe të thoni si mendoni ne si grup, çfarë duhet të bëjmë për ta zgjidhur këtë problem X dhe prisni nga ata sugjerime, çfarë përçmërisht kanë dhe çfarë zgjidhjesh do t'japin. I would encourage you not to be Do t'i inkurajoja të mos shkurajoheshit, sepse tani online mësimdhënia është shumë e vështirë. Kur ne nuk shohim dot fytyrat e nxënësve, kur nuk e kontrollojmë dot ambientin ku ata ndodhen, kjo gjë na vendos pranë një sfide kaq të madhe. Na duhet të gjejmë mënyra të reja të të menduarit, si mund të ndërtojmë marrëdhënie me nxënësit në këtë botë online, sepse gjithçka vjen tek marrëdhëniet. Nuk është vetëm si mund të bëjmë mësimin, po si mund të lidhem me nxënësit. Zgjidhni 5 prej tyre këtë vit dhe vendosni një objektiv. Me këta 5 nxënës këtë vit do të takohem. Me këta 5 nxënës këtë javë do të flas individualisht. Pra vendosni objektiva për nxënës të veçantë. Kemi dhe një pyetje tjetër. I think we have one more question. Every time I say good day to my students, some say good, some say, I'm sorry, I'm trying to translate it here. So how can I make my students feel better upon entry to the classroom? It's from Emanuela. Manuela, a great question. I think it just shows our concern. Manuela, është një pyetje shumë e mirë. Kjo tregon që jemi të shqetësuar për nxënësit. Duam që ata të ndjehen mirë aty kur vinë. Mendoj që të përdorësh atë teknikën e metrit të humorit. Është e rëndësishme që nxënësit ju tregojnë se si ata ndjehen, që edhe ju ta dini se si ata ndjehen, sepse ndjenjat ndikojnë edhe trurin, nëse ata këndjehen në një farë mënyre, nuk janë gati të mësojnë, ndaj ndjenjat të çojnë në të nxënë, por nëse nuk ndot do të nxënë, duhet forcuar marrëdhënie. Dhe le të lëmë një hapësirë që ata të ndjehen të lirshëm të flasin, që ta kuptojnë që klasa është në funksion të tyre, duke u dhënë atyre pak më shumë kohë, të lëmë ndoshta pak më në plan të dytë mësimin dhe të vëmë në plan të parë marrëdhënien, lidhjen me ta. Kështu ata do të shprehen se si ndjehen. Le të themi dhe ne që ne nuk ndjehemi aq mirë, edhe ne ndjehemi të mërzitur, të lodhur dhe është okay që të ndjehemi kështu. Le të flasim në lidhje me këtë sepse kjo nuk është e pazakonshme. Të gjithë jemi të zakonshëm, ata pranojnë që ju i dëgjoni, ju i pranoni me të gjithë emocionet që ata sjellin, i mirëprisni dhe i shoqëroni nga aty ku ndodhen në diçka më pozitive në funksion të klasës. Maybe I can send to you those 3 other questions through email and then send them back the answers. So send the answers to them back. Okay, pra do të bëjmë dhe një pyetje të fundit edhe pse janë 4 pyetje të shkruajtura aty, kështu që 3 pyetjet e tjera ndoshta unë mund t'ja dërgoj me email, Pecit, ajo na dërgon përgjigjet dhe unë neve për shkak t'ja dërgojmë juve sërish përgjigjet. Që faleminderit për mirëkuptimin për shkak të kohës, do të bëjmë një pyetje. Kështu që pëllum pyetjen e fundit. So the last question is from Pranvera, and she says, how can we motivate students when they are distracted? Oh, that's a great question too. Gjithashtu edhe kjo është një pyetje e mrekullueshme. Duke qenë në shtëpi, ka kaq shumë gjëra që I shpërqendrojnë. Disa nxënës ndodhen edhe në të njëjtën dhomë me njerëz të tjerë dhe ndoshta mund të kenë edhe të njëjtin kompjuter për të ndarë me të tjerët. E rëndësishme është të mësojmë çfarë përbën shpërqendrim për ta. Ndoshta ata nuk e dinë që kjo gjë përbën një shpërqendrim. Ndaj ju duhet t'i edukojmë që kjo të shpërqendron, pastroje tavolinën ose largoje këtë nga dhoma. Ndërto hapësirën që të duhet edhe në dhomën e gjumit, por le të ndërtojmë një hapësirë të nxënë. Nëse kjo do të thotë të ndërtosh
një rregull që të kyçësh derën me çelës, të fikësh televizorin, të mbyllësh apo të hapësh një gjë që të pengon apo të hapësh një gjë që të ndihmon, që ata të vetë diësohen se çfarë i shpërqendron dhe ti heqin vet pengesat. Nëse ata nuk e kuptojnë çfarë i shpërqendron dhe çfarë shpërqendrimi është, ata nuk janë të fuqishëm edhe ata vet që të përqendrohen. Duke i edukuar, ata mësojnë cila është situata dhe ata e rregullojnë vet atë. Pra e para, ti ndihmosh të kuptojnë se çfarë duhet të bëjnë, që ata ta ndërtojnë vet klasën, klasën nga dhoma e tyre ku të mund të mësojnë pa shpërqendrime. Great examples, motivational videos, and above all, thank you for encouraging our teachers. We can't wait to have you again in Albania one day. Will you come? I hope so. Yes. Uroj edhe unë të vi sa më shpejt të mundem në Shqipëri. Faleminderit të gjithëve. Patjetër Pecin për gjithçka që ndaumen e sot, por unë dua të falenderoj sërish Eriadën për kthyesen tonë, që në fakt nuk është thjesht për kthyesja jonë, por ajo është e përfshirë shumë me projektin ndërkombëtar të shkollave vullnetare dhe gjithmonë pjesëmarrëse në të gjitha eventet tona, duke një bashkëpunëtore shumë e mirë në fakt. Kështu që faleminderit Eriada për gjithë kontributin. Faleminderit shumë për mua. Faleminderit project. Mirë, dikush ka thënë në fakt që të edukosh mendjen pa edukuar zemrën nuk është edukim. Mësuesit më të mirë mësojnë nga zemra dhe jo nga libri. Dhe shpresoj që ky webinar i sotëm të ketë nxitur sadopak të menduarit tuaj, të jeni inkurajuar dhe frymëzuar nga gjithçka folsja jonë dau për sot. Për t'ju informuar për aktivitetet, burimet dhe të tjera nga këto, ju lutem shumë që t'i bëni like faqes tonë në Facebook, IERO International School Project, të ndiqni, të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, ISP Albania, gjithashtu dhe në Instagram, ne kemi adresën tonë si ISP Albania. Me që përmenda YouTube-in, duat ju them se webinari sotëm është regjistruar, edhe nesër mund ta gjeni në YouTube në kanalin ton ISP Albania. Kështu që për gjithë ata që kishin pyetje që ku mund ta gjej materialin, ju lutem mund ta ndiqni të gjithë videon dhe aty keni të gjithë prezantimin siç juve e dëgjuat sot. Tani kemi ardhur në fund webinarit tonë, ju falenderojmë për pjesëmarrjen dhe vëmendjen tuaj, por dua t'ju lajmëroj që sapo të mbyllet kjo faqe, do të shfaqet direkt fleta e vlerësimit, pra flet komenti, ku ju duhet të plotësoni të gjitha të dhënat tuaja. Emrin, mbiemrin dhe sakt, në mënyrë që të dërgojmë edhe certifikatën digjitale, shkollën, të gjithë informacionin që kërkohet aty. Sidomos ju lutem të nxitojnë ata persona që janë sot, ndoshta për herë të parë, ose ata që nuk janë regjistruar nga emaili që ne kemi dërguar, por e kanë marrë linkun nga miqtë e tyre, nga shokët e tyre, sepse duke qenë se e kanë marrë linkun nga të tjerët, ne nuk e kemi adresën në emailin tonë dhe nuk ua dërgojmë dot informacione, nuk ua dërgojmë dot certifikatë. Kështu që lutem ju duhet të jeni të parë të shpejtë për ta plotësuar më njëherë sapo të mbyllet ky ekran. Për gjithë të tjerët, patjetër që ta plotësojnë tani, por nëse e shikoni që nuk mjafton koha për ta plotësuar, do të sigurohemi që t'ua dërgojmë edhe me email në mënyrë që të plotësoni gjithë informacionin e nevojshëm, ashtu siç kemi bërë edhe gjithmonë në webinaret tona të tjera. Kështu që faleminderit edhe një herë për pjesëmarrjen. Jemi shumë të kënaqur që sot ishim ne rreth 270 e 5 persona nga fillimi deri në fund dhe jemi shumë të inkurajuar. Faleminderit që na ndiqni, vazhdoni të na ndiqni edhe ju uroj gjithë të mira dhe suksese në punën dhe karrierën tuaj. Nga Undja na shani, mirupafshim.